Në ndërkohë që kemi stabilizuar dhe kemi vënë në lëvizje një skem rritjeje të përvitshme të pensioneve, ku çka është rritur në këtë janar do të dyfishohet në janarin e ardhshëm, do të trefishohet në janarin e 2028-s, do të katërfishohet në janarin e 2029-s dhe do të pesëfishohet në janarin e 2030-s, po përgatisim dhe një kolon tjetër të skemës së pensioneve, e cila i bashkangjitet në mënyrë komplementare sistemit aktual, kolonës qendrore aktuale të pensioneve, duke krijuar një hapësirë të re dhe një mundësi të dytë mbështetje e përdalme. Ideja është shumë e thjeshtë, çdo punonjës që zgjedh kontriboj me një shumë të vogël nga paga e tij, për shembull 1 euro në muaj, do të ketë një kontribut të barabartë nga pala tjetër, shteti ose punëdhënësi në sektorin privat. Në këtë mënyrë, kontributi dyfishohet dhe muaj pas muaj krijohet një fond individual i cili i shtohet pensionit që përfitohet normalisht nga kolona e parë, skema e parë ekzistuese. Kjo nuk është absolutisht diçka alla shqiptare, sepse ne nuk bëjmë të tilla, po mësojmë nga përvojat më të mira dhe përpiqemi të sjellim këtu modele të sprovuara. Pra është një model i mirënjohur që krijon mundësinë e krijimit gradual të një fondi pensionesh për më shumë siguri për individin dhe për një lidhje më të qëndrueshme mes punonjësit dhe punëdhënësit, shtetit apo privatit. Një mekanizëm sigurie financiare për moshën e tretë dhe e përsëris një mekanizëm komplementar që nuk e prek, po e forcon mekanizmin aktual.